Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhën në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, në televizionin News 24 dhe në Radio News 24. Ditën e sotme rikthehen temat, rikthehen edhe personazhet. Ashtu siç kemi folur vetëm për emisionin e kaluar me zonjën Merita Eleza, një histori që na ka tronditur të gjithëve që nga momenti i martesës së saj në familjen e Bashortit, abuzimet e virrit të saj dhe ngacmimet dhe deri tek divorci i saj në shtetin Belg, të gjitha detajet që ne kemi pasur në emisionin e parë nëpërmjet investigimeve dhe kolegëve tanë në Belgjik, kemi mundur të zbardhim edhe dinamikën e kësaj ngjarje. Që në pjesën e parë ne në emisionin e kaluar kemi pasur edhe bashkëshortin apo ish-bashortin e zonjës Merita. Ai është kujdestari i dy fëmijëve, djali është rikthyer tek nëna, ndërsa vajza ka probleme të cilat i pohoi drejt për së drejti dhe zoti Bardhyl në studion e emisionit me zemër të hapur. Por çfarë ka ndodhur që nga procesi i divorcit të këtij çifti dhe deri tek momentet e vështira të vajzës së çiftit, të gjitha këto do t'i tregojmë vetëm pas pak me prova dhe me fakte të cilat janë zbuluar nëpërmjet kolegëve të në Belgjik. Ndjekim fillimisht materialin e përgatitur nga kolegja ime Anila Akmataj dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Historia që u trajtua vetëm pak ditë më parë ku Merita në një lidhje live nga Belgjika denoncoi publikisht ish-bashortin e saj se e kërcënon dhe se shfrytëzon vajzën, edhe pse ajo është 22 vjeçe. Por i menjëshëm ka qenë reagimi i tij, i cili në anën tjetër pohoi se ish-bashortja vuante nga probleme të shëndetit mendor, dhe se shteti në të cilin jeton e di këtë gjë, pasi ka ekzaminuar sëmundjen e saj. Një përballje tyre tronditi opinionin publik, akuza dhe rrëfime nga jeta e kaluar bashkëshortore, ndiqni emisionin. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, me mua në studio është i njëjti panel, jo pa qëllim dhe do ta zbulojmë vetëm pas pak, sepse përgjatë emisionit të parë, por edhe ditën e sotme kam qenë në një komunikim të vazhdueshëm me zotin Bardhyl, i kemi bërë dhe atij ftesë për të qenë prezant në këtë studio. Ai ka dërguar pjesën e dokumentave të tij, të cilat janë zbuluar nëpërmjet koleges time, të cilën do ta kem pas pak nga Franca. Zonja Brunilda Lika, avokate, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje nderuar. Ndoshta ka ngelur shumë gjëra pa u plotësuar në emisionin e parë dhe prandaj po riorganizojmë këtë emision të dytë, ndoshta në aspektin ligjor do të plotësohet puzzle-i nëpërmjet edhe shumë investigimeve që ne kemi bërë në Belgjik. Në krahun tënd do të jetë sociologja, pedagogja e sociologjisë Miranda Rira, përshëndetje, mirë se erdhe. Ish kryetaria e Bashkisë Prenjasit, e them dhe theksoj vazhdimisht këtë gjë dhe lidhem drejt për së drejti me dy zonja të nderuara, me personazhin kryesor e cila është zonja Merita Elezaj. Përshëndetje Merit. Përshëndetje. Përshëndes njëkohësisht edhe zonjën Ermira Qerimi Kondo. Përshëndetje zonja Ermira. Përshëndetje Evis, përshëndetje studios, kolegeve, sociologëve, ju uroj gjithë mirat dhe me që jemi në praktikë kushnellave, gëzuar Krishtlindjet. Faleminderit, faleminderit Ermira, do të jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë, me lejen tuaj edhe pse kohën e ke shumë të kufizuar, ti ke zbuluar gjithçka. Çfarë ka ndodhur në Belgjik me çiftin në fjalë, sa e dhunuar është kjo grua dhe pse ajo vazhdon të përndiqet nga ish-bashorti, pse frika e saj më e madhe është që rasti i Liridona Ademajt mund të përsëritet edhe me këtë zonjë. Të gjitha këto do t'i zbulojmë vetëm pas pak nëpërmjet investigimeve që ti ke bërë në Belgjik. Zonja Merita, më dëgjoj? Atëherë, e dashur, do doja të dija, nga emisioni i parë dhe në këtë emision të dytë, a ke pasur mundësi ti të kontaktohesh nga ish bashkëshorti? Jo, unë me bashkëshortin kam shumë kohë që nuk kam asnjë lloj kontakti. Jo, ndoshta ju ka telefonuar djalin, ju ka telefonuar vajza ndoshta? Jo. Ju lutem Merita, më kaloni pa kufjen e zonjave, zërin e tyre në kufje? Po, tani jemi në rregull. Atëherë zonja Merita më thënë nuk e pasur asnjë kontakt nga ish-bashorti. Jo. Okej. Ai nuk kanë kontaktuar as të birin, djalin tuaj. Jo, as të birin, as mua, nuk kemi asnjë informacion.
Ok, me gjitha të, unë dua të di diçka në lidhje edhe me vajzën tuaj, jo? Ajo është vërtet 22 vjeçare, por ndodhet në disa rrethana, të cilat ne nuk i kemi prekur ditën e parë, por falë zonjës Ermira kemi zbuluar gjithçka. Unë nuk e kuptoj, pse nuk keni një transparencë të plot të familjes tuaj dhe të gjendjes aktuale të kësaj familje? Jo? Jo, në faktikisht, unë doja të, por nuk patëm kohë të mjaftueshme, se unë doja ta shpjegoj për gjithë problemin e gocës, sepse goca ka edhe një fëmijë të vogël, ja shpjegova gazetarës, pa? Dhe vajza ka 2 muaj që e ka lindur fëmijën tek një shok, ka shkuar ambulanca, e ka marrë dhe ka çuar në spital. Po. Dhe pas 2 ditësh vajza, sepse fëmia ka qenë indikuar nga doza e drogës që vajza ka marrë, është transformuar dhe tek bebi, domethënë. Atëre, vajza juaj 22 vjeçare është në varësi të lëndëve narkotike. Ka mbetur shtatza në rrethana që i di vetëm ajo, dhe për shkak të injektimit të lëndëve narkotike, këtë gjë ja ka kaluar edhe bebit të saj. Bebi. Në momentin që ka lindur në spital, un kam informacione sipas zonjës Ermira dhe do flasi ajo në vetën e parë pastaj, që vajza juaj ka lindur por fëmijën e ka lënë në spital. Po, mas 2 ditësh spitali i ka thënë që të largohet, sepse do ta marrin fëmijën në vëzhgimin. Për ta parë e për ta curine, për ta mjekuar, domethënë. Po. Po. Sepse bebi ishte indikuar shumë nga droga, domethënë. E kuptoj. Dhe pas asaj dite ka vajza tha që kam shkuar një herë ta shikoj, por nuk e kanë marrë spitali për ta mjekuar, domethënë. Bebi tha është shumë mirë, por tani e ka marrë e ka braktisur, do me thëmë, dhe e ka marrë zhenesi, e ka marrë... Shërbimi social. Po. E kuptoj. Me gjitha të, për afatet ligjore, do flasë zonja Ermira pak më vonë, por për gjithë këtë situatë, ka një fajtor, ndoshtë ati si nën keqen largë, vajza nuk ka dashur për arsyet e saj, të kontaktoj me ju për gjatë gjithë tyre viteve, por kujdestaria në Belgjik, që flitet me një krenari shumë të madhe në emisionin e parë nga bashorti juaj, i ka takuar ati. Dhe janë në çfarë gjendje jemi ne? Në po të kishte që një kujdestari e denjë, vajza nuk do kishte përfunduar as tek lëndët narkotike dhe as tek lindja e një fëmije dhe braktisja pasaj e këtij fëmije. Po, kjo është e vërtet, po gjithë fajtori që është në këtë ngjarje është babai. Ai e ka mbur. Se ai e mori vajzën. Dhe e fitoi me gjyqë, me raporta, duke bërë raporta të falsifikuara, të bleme me para. Dhe vajzën e fitoi. I fitoj edhe qunin, po qunin i hedhi poshtë të gjitha akuzat, por goca mbeti, se gocën diti mirë ta manipuloj, do me thënë. Gjithsesi, dëgjoj zërin e djalit që flet nga ana tjetër, në qoftë se djali dëshiron të flasë, mund të dalin në kamera. Ju lutem, sepse dëgjoj çdo gjë në transmitim live, dhe duhet jemi transparent, sepse dëgjon dhe baba i ti dhe duket... Po, e kuptoj, me në mëj me nuk shpegot mirë, e mërë një... Ka mundësi e kuptoni po naife. Jo, ne e kuptojmë shumë mirë në nëntënde dhe as pak të tjilë. Gjithsesi, të lutem Erita, sepse nuk duket bukur në kamera, dilni ju, sepse me sa di unë që djali nuk ka kërkuar të dali kur me fytyrë. Dakor, ok. Ater, zotria, baba i djali tëndë, por edhe i vajzës, ish bashorti, zoti Bardyl, na ka dërguar disa dokumenta, në përmjet të cilave, kërkojnë ti transmitojmë. Në qofë se nuk do ti transmitonim, a i nga ka kërcënuar në përmjet avokatit të ti? Ju ka kërcënuar, po normal gjithmonë... është një kërcënim për ne, por ne do t'i japim, jo se nga kërcënuar Bardyli, por se ne të ti liemi. Por përveç dokumentave të Bardylit, ne kemi edhe dokumentat tuaja. Madje kemi dhe ca foto të cilat për pare se ti transmitojmë, do doja të dija. Unë shikojnë ato foto, dorën e dëmtuar, tuajën është në ato foto? Jo. E kujtë është? Janë di kratë e djali. Po djali pse i ka ato krashu? Kemi probleme me lidhjen.
Atëherë, kam probleme me këtë lidhje dhe nuk dëgjoj absolutisht asgjë. Qartë, ndoshta më rivendosni lidhjen me Meritën, ndërkohë që unë flasë me zonjën Ermira. Ermira, më dëgjoni dashur? Po, Evi, si dëgjoj. Atëherë, ndjesi jam lëvizje dhe jam jashtë, në qofë se zëri nuk vjen mirë, më thuaj. Jo, jemi në regull. Atëherë, çfarë ke zbuluar në lidhje me çiftin? Po, në bazë të kërkesës tënde, mora kontakt me zonjë dhe me organizmat ndryshme, dhe për të para se të hy në tem, dëshiroja të thoja që me të vërtetë tek Merita dhe tek Ibiri, vura re pasojat, sepse komunikuam ndjeshëm së bashku me të dy, me dëshirën e tyre gjithmonë, vura re ndjeshëm pasojat e një dhune të tmerrshme që zonja ka parë nga ish-bashorti. Dhe padyshim këto dhuna kanë lënë gjurmë të mdhaja dhe ndonjëherë e detyrojnë dhe Meritën të hyjë në disa fjali, në disa përkufizime që diftën me të vërtet dhe unë saj që nuk janë koherente. Pra, ti kthehem pjesës. Merita më furnizoi disa dokumenta që i verifikova, por nuk ka qenë shumë transparente të më dorëzonte të gjitha dokumentat. Duke kaluar një lexim të rregull dokumentave, via rest, mungoshin disa vendime të tjera. Dhe më tonë, Merita është ndarë në mënyrë faktike nga i shoqi 4-5 vjetë para se të bëndën divorcin zyrtar. Në këtë kohë, Merita ka praktikuar banesën bashkëshortore. Ka marrë dy fëmijët e saj dhe ka gjetur një banesë tjetër. Pra, ka ndruar komunën. Nga komuna e Skarbekut ka shkuar në komunën e Laken. Apo jo, Merita, në qëpëse zgaboj. Dhe fillimisht, apo jo, dhe aty është vendosur me dy fëmijët e saj. Kur ka ardhur me gjyqi i divorcit, gjyqi ka vendosur që t'ja kaloj fëmijët bashkëshortit. Për çfarë syje? Tani do të hapet një histori tjetër tragjedie që është për gjithë çiftet shqiptare. Merita me ish-bashortin dhe dy fëmijët kur janë vendosur në Belgjik, mbas tentativet e tyre për kërkim azili, ju janë refuzuar gjitha procedurat dhe këtu nuk paraqitet aspekt as Meritën as njeri, do njerëzit duan të gjenë një jetë më të mirë dhe ajo ka shfrytzuar një ligj, një klauzol të ligjit në shtetin Belg dhe në gjithë Evropën për mjekësim. Dhe i ka marrë letrat me mjekësi. Tani, unë tek dokumentat që ti ndërgove dhe Merita mi dhe që gjeta, pastaj, aty hurare që bashkëshorti ka përfituar dhe ka bërë një keq interpretim të një gjuhë, të një sëmundje, sëmundje e tokës, që në shqipit e mi sëmundje e tokës, por ajo është thjesht epilepsia. Pra, për këtë në gjuhën shkencore në Evropë, i thonë epilepsi. Dhe, si shduke, kur ju ka dhënë dokumentin, a i ka rrethuar një paragraf, në fakt, së du paragrafe, kur fjalia pararense e paragrafit ka të bëj me djalin. Pra, a i dokument është raporti pas hospitalizimit të djalit të ti. Dhe në atë raport, fjalia thuet që djali ka shenja të keqtrajtoj, para që të shenja që mund të keqtrajtoj dikënd. Dhe më tutje thuet, familia thot që nëna ka sëmundjen e tokës, pra është përkthyer në frëngjisht la maladie de terre, pra po ja them dhe frëngjisht, dhe më tutje pastaj thot hyn në paragrafin, në paranteza që kjo sëmundje ka probleme psikiatrike të tjera për ta paraqitur Meritën të pa aftë që të mbaj fëmijët, sepse Merita mendon se në shnat mentalitetin balkanik mendon se për fëmijët duhet jesh vetëm e ndershme dhe jo aktorike. Në Evropë ka disa gjëra, më kryesorja, kur paraqitesh se s'ke probleme, Merita të lutem është ligji, kur paraqitesh, pra kur familja të paraqit që i me probleme të rënda psikiatrike, atëherë ndërhyn drejtësia. Këtu po them është fajtori, sepse i shoqi, kur e ka përkthyer, ishi shoqi kur e ka përkthyer shumë keq dhe ja ka hedhur Meritës të gjithë fajin, duke pasur parasysh që Merita për të marrë dokumentat ka shkuar dhe është paraqitur dhe me këtë lloj sëmundje. Pra ka qenë një dizavantazh në këtë rast për Meritën dhe direkt gjyqi ja ka dhënë fëmijët bashkëshortit, të dy fëmijët. Atëherë ndalojmë pak këtu, nëse ato përdorën trukun e një sëmundjeje, siç ne e quajmë sëmundja tokës, por në gjuhë më ndërkombëtare quhet epilepsi dhe nuk është përkthyer si e tillë, por ju e thate edhe në frëngjisht e kanë konstatuar edhe sociologja jon, atëherë kjo i kthehet bumerang në momentin që kanë bërë zgjidhjen e martesës, se të njëjtat fakte që kanë përfituar dokumentat janë çuar në gjykatë edhe për zgjidhjen e martesës. Pa dyshim, prandaj e nënvizova, ky është kthyer edhe në një bumerang, në fakt
fatkeqësisht Merita nuk ka ditur gjuhën atëherë që ta kundërshtonte, sepse nëse Merita do dinte me vërtet frëngjishten, siç është gjuha dhe e institucioneve, atëherë do të kundërshtonte dhe komplet bumerangu do kthehej në të shoqit. Pra do të ndigjej ai dhe për dhunë psikologjike dhe fizike. Po, Ermira, dalim pak tek paragrafi që vetë zotria më ka nënvizuar dhe unë po e sjell dokumentin bruto ashtu siç ai ma ka dërguar. Në atë paragraf bëhet fjalë për djalin. Dhe jo për Meritën. Evit, është fjalia e fundit e paragrafit pararendës dhe një paragraf. Në fjalin e fundit e paragrafit pararendës jam kthyer disa herë. Ai ka përfituar dhe ndoshta mund të lodh me studentët që vinë nga Shqipëria dhe lexojnë, sepse nuk është përdorur për emri. Thuhet ka shenja keq trajtimi, por konteksti është në paragrafin pararendës, që është për djalin. Pra shenjat e maltretimit nuk janë për nënën. Janë për djalin që është bërë një raport hospitalizimi. Dhe pastaj fillon paragrafi i ri dhe thot, po ta them dhe frëngjisht, la famille cit. Pra familia citon. Pra në këtë rast familia për Meritën ka qenë, pra sepse familje konsiderohen ata që janë madhor. Familia për Meritën këtë rast ka qenë vetë ish bashorti. Pra këtu është thënia e bashortit dhe unë ja thash Meritës në komunikimet, kam bërë shumë komunikime me Meritën gjatë këtyre ditëve dhe ja thash ajo me këtë raport ose unë i shpreha dhe atë që unë do ta ndihmoj, i thash të ndihmoj gratis falas për t'i bërë të gjitha procedurat që ajo duhet t'i shkruaj një letër policist, prokurorit, më saktë prokurorit, dhe t'ja shpjegoj që ti ishe hyrë në bumerang. Okej, atëherë Ermira, ndalojmë këtu sepse më duhet në mënyrë telegrafike të shkoj pak edhe te vajza edhe për impenjimet tuaja, por më mirë kuptoj ka që shkoa televizive për të folur ne të gjithë. Atëherë, zonja Ermir, do doja të dija diçka tjetër. A flitet aty se kush është përkthyesi i licencuar, emri mbi emri dhe numri i licencës? Ke parti në dokumentat e dërguar nga zoti Bardhyl, diçka të tillë? Pikërisht ta thash dhe në komunikimin ton, me sa kuptova, aty përmendit vetëm emri përkthyesit. Kur e pyeta Meritën, më tha që përkthyesin e ka marrë spitali. Në Evropë ka dy lloj përkthyesësh. Përkthyes të betuar legjitim, pra me drejtësi, dhe përkthyes dhe ata të betuar, por që janë në përkthimet e spitaleve të organizmave jo gjyqësore. Ky përkthyes unë nuk e kuptova, nuk i besoj ti spitalit, i marr nga spitali, sepse nuk është dhënë mbi emri, është dhënë vetëm emri. Shqitali zakonisht kur i merë përkthyesët, vendos dhe emrin dhe mbi emrin. Pa dyshim kjo është një periudhë shumë e largë, kam mbi 15 vite, Merita ndoshta nuk e mban mend, pra mbetet vetëm qofse Merita më lejon që unë t'i shkruaj spitalit, dhe çfarë Merita, që unë t'i shkruaj spitalit dhe të pyet kush është përkthyesi. Sepse unë di ku janë dy qendra në Belgjikë, në Bruxelles, që kanë dy qendra përkthyesi të betuar. Por unë nuk e besoj kur, nëse ky përkthyes i betuar, dhe çfarë, nëse ky përkthyes i betuar ka bërë këtë përkthim, atëherë pa dyshim aty do hiqet komplet licenca. Sepse pa dyshim, nëse Merita më lejon, unë do marr kontakt me zyrën, por nuk e dim ende është përkthyes i betuar apo jo. Sepse përmendet vetëm emri, Naim. Naim ka sa duash. Kuptova. Atëre, do mbaj përgjegjësi ligjore, thonë edhe panelistet e mia, ju lutem fokusohuni në regjia edhe tek imazhet e të ftuarave, se janë gjithmonë në koherencë me zonjën Ermira, me miratimin e përkthimit nga frëngjishtja edhe të sociologes tonë, por dhe avokatja në lidhje me përkthyesin. Prandaj, të jemi të kujdesshëm dhe ta kemi fokusin të këtë gjithë ftuarit. Ta bëjmë interaktive ditën e sotme. Atëre, Ermire dashur, Merita, më duhet të dalë në publicitet. Tetin e parë, kanë kaluar minutat e para të këtij emisioni. Ju lutem ta menaxhojmë kohën ashtu siç duhet dhe të flasim të gjithë në mënyrë të barabartë. Publicitet dhe rikthehemi. Pas hapësirës së parë publicitare jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur. Kalojmë menjëherë tek zonja Ermira Qerimi Kondo, tek kolegja jon e cila flet nga Franca, por që di gjithçka dhe ka zbuluar gjithçka çfarë ka ndodhur në Belgjikë. Ishte qartë në pjesën e parë se si familjet shqiptare kur i refuzohet azili kërkojnë edhe metoda të tjera siç janë ato shëndetësore për të përfituar dokumentat. Kështu ka qenë rasti i kësaj familje. Po
por të gjitha dokumentat e përfituara nëpërmjet raporteve mjekësore të përkthyera siç ata kanë dashur ndër vite, janë kthyer si bumerang në zgjidhjen e martesës dhe janë përdorur përpara gjykatës, ndërkohë që kemi zbuluar edhe të paktën sipas dokumentave të zotit Bardhyl, i cili na i referoi në si studio dhe ne do t'i paraqiteshim, por ai thotë, nëse nuk do paraqiten do të keni punë me avokatin tim dhe këtu është presioni drejt për drejt që ai ka bërë ndaj medias, ndaj nesh, duke dhe deklarohet që përkthyesi është vetëm me emër dhe paragrafet që ai ka nënvizuar janë dhe i referohen djalit dhe jo zonjës. Megjithatë, edhe keq përkthimi që i është bërë smundjes së tokës, duke u njohur në gjuhën ndërkombëtare si epilepsi dhe ne kemi si smundje toke sepse kështu është referuar zonja Merita, kështu e kanë ditur pothuajse të gjithë shqiptarët këtë smundje vite më parë, të paktën kështu është përkthyer në mënyrë bruto edhe në gjuhën frënge, gjë që nuk ka asnjë kuptim. Ermira, Ermira, më dëgjon? Atëherë, të flasim pak e dashur në lidhje me vajzën. Çfarë ka ndodhur me vajzën dhe si mund ta ndjeki Ermira çështjen e vajzës, të lutem me mirëkuptimin tënd pak shkurt. Po, pa dyshim, unë pres mirëkuptimin e Meritës, unë ja ofroj të gjithë ndihmën, por vetëm Merita duhet t'i japi leje, por ka diçka se vajza është madhore. Pra, vajza e ka kaluar 21 vjeç, në të rast, nuk duhet vetëm mirëkuptimi Meritës, Merita mund t'i japi mirëkuptimin që të ndërhyjm, por as Merita nuk ka asnjë të drejtë këtu, sepse vajza është madhore dhe nuk e lejon ligji. Çfarë ke zbuluar në lidhje me vajzën, ti vetë? Pra, vajza ka lindur një bebë, bebi është 2 muajsh, vajza ka ikur nga materniteti, pra e kalon bebin maternitet, dhe ky beb në sytë e ligjit mel quhet i braktisë. Dhe ligji më herët ka qenë 3 muaj, tashin duke të është ndryshuar, në qoftë se kalon dhe 1 muaj, në qoftë se kalon dhe 1 muaj, bebi quhet i braktisur dhe mund të adoptohet, pra futet e fëmijët që janë për adoptim. Tani, problemi është që gjykata e fëmijëve ka shkuar, ka bërë një vizitë tek shtëpia e Meritës dhe i kanë propozuar Meritës në bazë ligjit, sepse para se të quhet i braktisur, pra, shërbimi social, gjykata e fëmijëve bën një investigim. Pra, a ka të afër fëmia, në këtë rast ka nënën. Nëna është në gjendje ta mbajë fëmin, padyshim Merita, vajza Meritës në atë gjendje që është, nuk e mban dot fëmin dhe nuk është e përgjegjshme. Atëherë del rresti i parë Zonja Ermira, pse nuk është e përgjegjshme vajza, sipas jush? Po sepse vajza është përdoruse e lëndëve narkotike. Okej, qartë. Ka dyshim, nuk është e përgjegjshme të kuptim që nuk mund t'ia mbuloj të gjithë, nuk mund t'i japi të gjithë dashurinë dhe kujdesin fëmijës të gjithë në efektin e narkotikve. Në këtë rast, për Meritën është një avantaj, sepse shteti nuk i ka dhënë besimin ish bashortit Meritës për vajzën, pra për nipin e vogël, por ja ka dhënë Meritës, dhe Merita këtu mund të luaj, pra mund thotë që shteti ka besim tek Merita tashmë. Dhe në këtë rast, Merita, unë i thash dhe mbrëm, i fola dhe si nënjove, si gazetare, Merita mund të pregati si dhomën, ti thotë shtetit, po, unë e marë fëmin, dhe ka gjithmonë mbrojtjen e shtetit. Po, Merita është atë ka frikën, se mos bashorti akuzon, vritet fëmija e të tjera e tjera. Klasisht a thash më parë që Merita është në në frikën e ati persekutimit të ndjekjes të bashortit, të ish bashortit në falin në drejtim të saj. Por, i themi për sëri vajzës. Unë i thash Meritës, në bas të ligjit të shtetit Belg, Merita, me këtë përkthimin që i është bërë keq, ti drejtohet policisë, të shkojë në radhë parë në shërbimin social, ti ja diftoj këtë, unë thash jam e gatshme ti çoj dhe letër në me statusin tim shërbimit social, që Merita të bëjë të gjitha procedurat dhe po të ketë ajo dëshirën të marrë nipçin, ta mbajë në mënyrë e vetme, ilaçi vetëm, me kemi vetëm që vajza e saj të lër trafik, pra të lër atë përdorimin e lëndëve toksike. Pra për vajzën, për nipi ka vetë një zgjidhje, që Merita të shkojë pranë gjykatës fëmijëve dhe të thotë që unë e marr fëmin. Dhe nëpërmjet tij unë besoj se ajo mund të shëroj fëmin, mund të shëroj vajzën. Zgjidhje tjetër nuk ka, më vjen keq. E kuptoj. Po nuk bën. Si, edhe një herë zonja Merita, se s'të dëgjuam? Vajza nuk bën. Po edhe unë ndjen në si ta them, edhe unë ndjen në pozitë vështirë sepse vajza nga që konsumon gjant narkotike, unë kam frikë se vajza do një herë të tek unë dhe nuk dua të O zonja Ermira,
Ju e, gjukata ja ka lënë në kujdestarim babait kur ajo ka qenë fare e vogël. Po, sa vjeç ka qenë? 10 ka qenë vajza, kam pasur ta shoh çdo ditë, një orë. Në ambientin e vështimit. Pra, vajza ka qenë 11 vjeç e thoni juve. Po, 11 vjeç. Po, a duhet të marri përgjegjësi ky baba? Që vajza është përdorues i lëndëve narkotike, gjë që ja ka parcjell edhe foshnjës së saj dhe ka braktisur këtë foshnjë, për këtë po flasim. Që ajo vajzë kërkon një ndihmë sot. Një ndihmë që babai nuk ja ka dhënë si kujdestari i saj ligjor. E po tani vetëm një pyetje kam. Këtë e din shteti, derisa ish bashort, ish burri, ka bërë raport kur kam qenë një person i rrezikshëm. Dhe në në tjetër tani, vjen policia që ne si buksemi dhe thot, mbaj një fëmin të këzonja, tani një fëmin e vogër të këzonja Merita, kur Merita që nga në pikshme do me ta, si e ata që janë të malën bebi në dorë tim, se ishë bashkët i ka era me kapë të veta duke bërë raporta fa. Evisë, mund të ndërrytë tani, o, zonja Merita, se duke thënë raporte falso, njerëzit kuptojnë që janë dhënë para edhe ato e kanë shpikur smundjen tënde. Tani, ajo që... Të lutem, Merita, jo, sepse unë kam folur me zotin Bardyl dhe të mbash përgjegjësi për gjitha këto. Kujtja ka dhënë parat, çfarë prova shke që ka dhënë parat, sepse Belgjika e dashur nuk është si Shqipëria, që edhe mund të bëhen këto gjëra. Kështu që ki kujdes, sepse dhe këto deklarata do të kthehen një ditë mbrapshtë dashur. Lëre punën e investigative tonën në bashkëpunim me Ermirën, të flasim neve. Ne po të themi, ti me shumë të drejtë mund të ngresh një padi për kundrejt prindrit kujdestar, siç është babai që ke lënë në moshën 11 vjeçare dhe vajza është bërë ka varësi nga lëndët narkotike, përdoruese e tyre dhe ka braktisur fëmijën e saj. Ti këtu mund të ngresh një padi për babain. Dakord? Okay. Ato që ti e përdore vite më parë dhe të pëlqyen, sepse mori dokumentat në Belgjik, pastaj të kthyen mbrapsh. Po, donë, unë, po rikthehemi dhe njërë në ripërsëritje. Ja, ta zë zonjës Merita, ajo çfarë ka kaluar di, është me këto të sotën që atë kërë në avantajnë në mesaj. Merita ka një gjithje shumë të favorshme në anën e saj që të djerëdhët vërtetën e djeshme dhe pa dyshim kjo të tjetë një pozitiv që edhe ajo të qtirojt nga kjo angus, nga kjo angus që e krata një nga kjo të merë që e ndjek. Pra Merita si mbetet vetëm të marri kontakt me shërbimin social të komunës të saj, të kërkoj aty shoqatën ndihmëse për njerëzit që janë përdorues të drograve të ndryshme dhe unë i propozova Meritës të më japi numrin e asistentes së saj sociale, të më japi emailin e saj dhe pa dyshim unë vazhdoj investigimin dhe ndihmoj Meritën që komplet liberangu që ish bashkëshorti ja ka hedhur në Meritës së dikurshme do kthehet në avantazhin e saj. Pra i thash që çdo gjë me maturi dhe urtësi të drejtohet në mënyrë zyrtare letrat institucioneve dhe në qovë se Merita shprej dëshirën dhe merë nipi në shtëpin e saj, ka dyshim shteti do tjetë në ndimën e saj, shërbimi social dhe policia do tjetë në ndimën e saj të drejtë të kërkoj dhe mbrojtje në qovë sa jo dyshon se i shoqi, ish i shoqi, po e përndjek ajo ka të drejtë të kërkoj dhe mbrojtje. Në qovë se ish i shoqi ka bërë kërcënim herën e kaluar dhe pas ka avokat, ma mërë mundja se nuk i shkon kjo kërcënim në Belgjik, se atë një loj avokati nuk merë në mbrojtje klientin e ti kur kërcënon në mënyrë publike, qoftë edhe në gjuhën e nënës, sepse të gjitha peksehen. Pra, Merita do tjetë më e matur, më e duruar dhe një përdorim më të rregull të komunikimit. Është e vërtet, është një kyç që Merita ka një avantazh që është keq përdorur sëmundja e saj, pra diagnoza e sëmundjes së saj. Në qoftë se Merita dëshiron, unë jam e gatshme, jam djeg, po gjithmonë me mirëkuptimin e Meritës dhe pa u ngritur zërat e lartë e poshtë me kërcënime.
Besoj më kuptove. Po, ishe e qartë e dashur Ermir, ndërkohë që kërkojnë të marrin fjalën edhe të ftuarat, besoj se zonja Miranda ka diçka për të thënë. Tabloja është shumë e qartë, por do më lini edhe mua pak minuta sepse nëse në emisionin e parë është thënë për ngacmimin që Vjerri ka bërë ndaj Meritës, ka zoti Bardhyl disa fakte të tjera brenda familjes së Meritës për disa akuza po të këtij karakteri, kështu që më duhet do me thënë që unë edhe ta pyë zonjën Merita dhe të mos mbaj kraun e as njëri dhe as tjetrit. Atëherë, në lidhje me situatën... Në mos të hedhur me një dek, po, që nëse jemi në Bruxelles... Po prandaj e paralajmërova që të... Po. Tek ish Vjerri i Meritës, sepse mendoj që është një çështje totalisht tjetër, do të thonë ato kanë lidhje, por le të trajtojmë si fillim. Unë jam shumë njohse për kontributin e Ermirës në këtë emision, sepse në fakt pa trajtesën, pa analizën dhe pa le të themi qëndrimin e saj, nuk do ta kishim të plotë të gjithë këtë puzzle që ne kishim verën e kaluar, sepse mbase Merita nuk arriti dot të na e tregoj të vërtetën të plotë me detaje dhe e kësaj smundje le të themi ose këtij mashtrimi që u përdor në fillim për letra, por që në fakt shiko se ku na ka çuar. Kështu që Ermira, shumë faleminderit për kontributin tuaj. Unë gjatë kohës juve ishi duke folur, unë në fakt kam edhe letrat që Bardhyli na ka dërguar, i pash në WhatsApp dhe isha duke i ndjekur. Në fakt në të gjithë këtë historinë ndjehem shumë keq, ose le të themi keqardhja ime shkon për vajzën, 22 vjeçe, e cila ka lindur një foshnjë, foshnja është 2 muajshe, dhe le të themi që tashmë ajo është një foshnjë braktisur, duke të hapt azi që ka qenë një shtatzani e padëshiruar, e një nëne e cila është përdoruese lëndëve narkotike, nuk njeh se çfarë është mëmësia, nuk e ka trajtuar beben e saj me dashurinë që një foshnjë apo një krijesë aq e vogël meriton. Kështu që i gjithë le të themi fokusi i këtij misioni dhe ndihma le të shkojë për vajzën e Meritës dhe për foshnjën. Disa studime në fakt Daily Mail kanë treguar së fundmi që unë pata mundësi të lexoja se të gjitha nënat ose vajzat, gratë, të cilat janë përdoruese të lëndëve narkotike, të kanabisit, të marijuanës, gjatë shtatzanisë ato ja transmetojnë të bebes së tyre, e cila pasi lindën në kohën kur ajo maturohet, pra kur është fëmijë ose adoleshente, ka probleme përqendrimi, probleme ankthi, alucinacione. Kështu që le të themi fokusi është shumë i rëndësishëm që foshnja të ketë gjithë ndihmën e nevojshme. Për pjesën ligjore nuk do të flas sepse avokati e kupton më mirë se sa unë dhe unë do doja shumë që Ermira, meqense ju jetoni në Belgjikë, në Bruxelles dhe jini shumë mirë edhe gjithë legjislatorët. Jo, Ermira jeton në Francë, por që Francë, ka edhe një pjesë të saj në Bruxelles. Nuk mund të zbuloj më shumë detaje, jo. Por në rastin konkret, mbas disa ditësh do shkoj në Belgjikë, puna e saj është e ndarë midis Francës dhe Belgjikës, dhe jo vetëm. E kuptova, është një pjesë e Strasburgut, atëherë në kufi midis Belgjikës edhe, por është e njëjta gjua, e njëjta legjislacioni dhe kupton gjithë mentalitetin, le të them, flet shqip, kupton shqip, njëherë mirën, kështu që është shumë e rëndësishme. Pra, gjithë ndihma që duhet shkoj tani për vajzën. Tani Merita, me thënë drejtën, ti je pak fajtore në këtë mes. Ju tha që vajza e ka kaluar bashotit jetë dhe tani ajo është 22. Pra, në 11 vite, juve nuk jeni qasur vajzës dhe nuk jeni ditur, le themi, ose nuk jeni mundur të krijoni një marrëdhënie me atë. Dhe tani, mbas 11 vitesh, kur vajza juaj është bërë nën dhe ju jeni bërë gjyshe, është shumë e vështirë që ta rikuperoni këtë marrëdhënie dhe këtë... Po gjyshi ku atë këtë rast, të lutem zonjë, ku është babai vet në këtë rast? Babai ka dhe pjesën e vetë dhe juve tuajën. Babai, Merita, Bardhyli, unë e dhasë opinionin tim për Bardhylin, në shumë e dukshme, thash dhe në kaluar, ju keni që një grua dhunuar, jo vetëm nga ishë bashkëshorti, po edhe nga Vjerri juaj, e dhunuar edhe seksualisht, edhe psikologikisht, edhe me, jam e sigur se edhe dhuna fizike ka qënë e përdiqme dhe e gjatë nda jush. Pra, unë nuk po gjukoj, edhe nuk duat të sjell në vëmendje Bardhylin, me gjithë mashtrimet që ai ka bërë duke përdorë dokumentat e Julianit apo djalit tuaj si një mënyrë për të marrë letrat dhe për të marrë fëmijët. Kjo është çështje, një mashtrim total i Bardhylit që ai duhet përgjigjet. Por ju si nën, pavarësisht se vajza juaj ka qenë vogël, kur një fëmijë është i droguar, pra vajza kuptohet ka qenë në ndikimin e lëndëve narkotike, ju duhet ishit përpjekur në këto 11 vite të kishit krijuar një raport normal nën e bi. Prandaj unë ju pyeta dhe herën e kaluar, a takohesh, a flet me vajzën? Sepse tani mbas... Po,
Sa kemi kuptuar të vërtetën për të thash, kur ka qënë në moshën 11 vjeç që gjikata ja ka dhënë babai, dhe e unë kisha të dhe shdo të ja. E kuptova, por ju, Merita. Pas ka put komplet kontakti, nuk ma lik të vajzën të shikoja as do diak, për gati 5 vjet kam pas fare kontakt me vajzën. Kjo është e vërtet, sepse në njërë marrëdhënie familjare kthehen në bumerang dhe edhe pse janë më të, le themi, më të dashurat, më të sigurtat, ato kthehen në marrëdhënie lufte, konflikti, acarimi, ju thoni ai është i çmendur, ai thoshte ju jeni çmendur, por gjithsesi, ti lëm këto mënjan. Unë, pra edhe një herë, do doja shumë që ju ta kishit një mënyrë komunikimi me vajzën tuaj, që sot që gjendeshit asaj pranë. Pyetja është shumë e thjeshtë, në këtë moment që ne flasim, a dini ju kush vajza juaj? A më dëgjoni apo më shkemi audio? Tani është ndoshta përvon që ajo të di se ku është vajza, po... Nëse të drejtën ka shumë zhurmë, nuk dëgjoj. Okej, mbase... Mbase rregullojmë pak më vonë, të dalim në një publicitet atëre, edhe të kemi mundësi që këto minuta të kësaj pjesës së dytë t'ia kalojmë pjesës së tretë, sepse jemi në fakt të detyruar të dalim për shkak edhe të kësaj lidhje të drejtë për drejtë me të dyja zonjat. Publicitet, rikthehemi një herë në studio. Mbas pjesës së dytë dhe hapësirës së dytë, publicitari jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Në pjesën e tretë dhe të fundit të tij, shpresoj që t'japi mesazhin e durt të gjithë ata që po na ndjekin drejt për së drejti, gjatë kohës që merr fjalën avokatja jon zonja Brunilda Lika, sepse i gjithë pazëlli i dokumentacionit është zbardhur drejt për së drejti nga kolegja jon që jeton në Francë, por që ka një aktivitet të zgjeruar të saj edhe në shtetin belg, zonja Ermira Qerimi Kondo. Ja fjalën me njëherë avokates, duket paralajmruar që pak më pas mund të kemi dhe zotin Bardyl, të cilin do të aprovoj kolegja ime Anila Akmataj dhe mund të kemi ndërhyrjen e ti. Vetëm në minutat e fundit, ashtu se që a thashe dhe zonjës Miranda, do më lini të sjaroj diçka familjare me zonjën Merita, që ma ka dërguar ish bashorti i saj, sepse në emisionin e paru për mënd nga cimimi seksual i vjerit, ndërkohë që a i përgjigjet me të njëtën monet, brënda zonjës Merita, familjes së saj ka ndodhur një tjetër incident. Dhe për këtë dua të sqarimin edhe në publik. Dakord? Kështu që e marrim fjalën dhe mund të ndërpres vetëm nëse kam Bardylin. Është e kuptueshme që për çdo pasojë ka edhe një shkak dhe këtu shkaku i të gjithë pasojave të zonjës Merita është fakti i mosnjohjes së gjuhës ose i mos integrimit në vendin ku ka jetuar, sepse nëse ajo do të njihte shumë mirë gjuhën e vendit pritës, pa diskutim që do të ishte edhe në dieni që është përdorur një dokument në një proces gjyqësor, një dokument i rrem me një përkthim jo të vërtetë, duke mos pasur elementët e duhur të një përkthimi zyrtar, siç edhe përmendi dhe gazetaria zonja Ermira, që përkthimi përmban vetëm emrin dhe jo të dhënat të tjera të përkthyesit, pa diskutim që dhe kjo është një vepër penale dhe unë befasohem se si edhe ky përkthim pra është marrë si provë mirëfillt nga gjykata belge, duke qenë se nuk ka qenë në formën e dur, pra nuk ka pasur të dhënat e një përkthyesi zyrtar. Megjithatë, zonja Ermira mund të ngresh shqetësimin e saj përpara organeve kompetente dhe të kërkojë që edhe për këtë të bëhet një hetim pse jo dhe të provohet se si është e vërteta e këtij përkthimi, pra në kushtet e rrethana e ka përkthyer ai përkthyes, me ç'të drejt ka bërë një përkthim të pavërtet, pa diskutim që jam e bindur që ka pasur një proces gjyqësor ku ajo ka qenë palë, besoj, në atë proces gjyqësor, apo jo, zonja Merita, i keni qenë palë atë procesi gjyqësor? Po, në atë kohë, thaj, Merita nuk ka ditur mirë frëngjisht, ëh? Pa diskutim, por ligji ka parashikuar që flitja i gjithmonë nëpërmjet përkthyesit. Kur një individ nuk njeh gjuhën e vendit, i mundsohet një përkthyes zyrtar dhe duhet të jetë, pra duhet të jetë në dieni, të jetë i kuptueshëm i gjithë procesi gjyqësor dhe nuk e di pse nuk ka pasur një proces, një përkthyes zyrtar. Ka një dështim të kujdestarisë që vendosin me të drejtë, pa të drejtë, sepse gjykata vendos nëpërmjet faktave, se si janë marrë ato fakte pastaj, ato letra nuk besoj se marrim në konsiderat.
tani, nëse marrim në konsiderat çfarë është thënë deri tani që janë përdorur disa dokumenta të përkthyera, jo në formën e dur, pra jo për të përkthyera në atë që kanë pasur në përmbajtjen e tyre në të vërtet, atëherë i bie që kemi pra kemi të bëjmë një proces jo të rregullt ligjor. Dhe atë që unë të paktën befasohem se si gjykata belge ka pranuar një provë të tillë, një përkthim jo të vërtet, se si e ka pranuar një përkthim që s'ka pas të gjithë elementët në formën e kërkuar. Shikoj, këtë pas një përkthim të vërtet. Unë po flas në bazë të dokumentave që më ka sjell Bardhyli dhe të nënvizuar ai. Pra, mbetet, për të më bindur mua se smundja e tokës apo epilepsia ka shkaktuar edhe probleme mendore, çrregullime të një karakteri që mund t'ia heqi kujdestarin zonjës. Nuk përbën pra problem të çrregullimit mendor, aq sa që nëna të mos jetë në gjendje të kujdesit. Nuk e di, janë dokumentat autentik. Zonja Merita ka qenë apo nuk ka qenë palë në këtë proces gjyqësor? Ka qenë, por nuk ka ditur gjuhën. Pse nuk ka pas një përkthyes? Ka pasur përkthyes, por përkthyesi si nuk ka përkthyer në formë. Por nuk e di me çfarë interesa shka një avokat. Nëse nuk ka pas mundësi financiare të kishte avokat pra ju për teksaj e di ku të fokusohesh Bruna, pse divorci është bër në Belgjik? Kush ka qenë interesi sepse martesa është bër në Shqipëri? Jo, pse divorci nuk është bër në Shqipëri, por në Belgjik? Tani po, ka raste ku çiftet që jetojnë jashtë vendit, bazuar në vendin e qëndrimit, pra në elementin vend qëndrim, mund të kërkojnë zgjidhjen e martesës dhe në Belgjik, dhe në Francë, dhe në Greqi dhe në Itali, pa diskutim, dhe të bëjnë njohjen e vendimit gjyqësor në shtetin shqiptar. Sepse e kanë bërë aty, ndoshta kanë mos ndoshta për të përdorur si fakte në gjykatë, mos ndoshta raporta mjekësore me të cilën morën letrat e azilantit, kjo lind pyetja. Mos ndoshta un po hedh pyetjen. Zonja Merita në këtë rast ndaj dhe procesi gjyqësor ka palë, dhe ndaj dhe ajo ishte palë procesi gjyqësor. Dhe në momentin që konstatonte një gjë të pavërtet, një gjë në kundërshtim me të, një gjë që nuk qëndronte, duhet pa diskutim që ta kundërshtonte në procesin gjyqësor. Duke pasur një përkthyes, duhet t'ia mundësonte shteti, një avokat po ashtu duhet t'ia mundësonte shteti në rast se ajo nuk ka pasur mundësi financiare. Pra, çfarë ka bërë zonja Merita? Gjykata vendosi lënien pritje dhe edukim babait për të dy fëmijët dhe zonja Merita sot edhe 13 vjet, çfarë ka bërë për këtë veprim? Pra, për këtë veprim është ushtruar në një qendër dhe më pas babai ka luftuar për të marrë kujdestarin. Por mos harro që djali është kthyer ke nëna, gjë që nuk po e bën babai. Kundërshtuar vendimin e gjykatës belge zonja Merita? Pra atër, për lënien pritje dhe edukim për së drejti jo thot. Fmive... Zonja Merita, e keni kundërshtuar vendimin e gjykatës në lidhje me kujdestarinë e fëmijëve? E kemi kundërshtuar, por gjykata e Gjenesit nuk e dorëzonte dosjen askund. Si nuk e dorëzonte dosjen askund? E kishte bëtuar dosjen, vetëm ajo e kishte në konsiderat. Po, avokat mbrojtës keni pasur? Po, pa tjetër. E mi të lutem, në bazë të vendimit të gjykatës së shkallës parë të fëmijëve, zonja, aty është bërë një apel, nga kush është bërë apeli nuk e di, është bërë një apel, një kundërshtim, dhe pastaj është kthyer përsëri për një sajt tjetër. Alo, përshëndetje, zoti Bardhyl. Zoti Bardhyl, përshëndetje. Udhëro. Jam Evisa Meti, drejtuesja e emisionit Me Zemër të Hapur, siç u bëra edhe ftesën, pavarësisht se mora një refuzim nga ana juaj, tentova atë të telefonoja live në këtë fund të emisionit sepse kemi nxjerr të gjitha dokumentat tuaja dhe në bashkëpunim edhe me një zonjë të nderuar në Francë dhe në Belgjik, kemi mundur që të përkthejmë ashtu siç duhet, gjë që nuk ndodh në rastin tuaj, të gjitha dokumentat për mënyrën se si ju i keni marrë dhe i keni përfituar letrat e azilantit dhe në bazë të këtyre raporteve ju i keni dorëzuar edhe gjatë procesit të divorcit. Kemi emrin e përkthyesit, nuk kemi mbiemrin e tij dhe nuk kemi numrin e licencës së tij. Ktu ndërkohë është bërë edhe një përkthim, smundja e tokës që quhet epilepsi, në gjuhën frënge është përkthyer drejtpërdrejtë siç quhet edhe në gjuhën shqiptare. Okej. Okay. E kupton? Besoj të gjitha dokumentat tuaja kanë paraqitur ditën e sotme, pavarësisht se unë do t'i paraqisja dhe ju më bët një shantazh nëpërmjet avokatit tuaj, gjë që nuk kishte nevojë të shantazhonit një gazetare. Nuk kishte shantazh, vjen shumë keq. Okej, okay, jo the, ndryshe, në qoftë se ti nuk i paraqit, unë keni punë me avokatin tim. Ma thoni ju që ky nuk është shantazh.
Më vjen shumë keq, okay. Por mënyrën që se si e patën bisedën e parë, më duk si kur... Atër, jo, nuk është ashtu. Atër, të gjitha këto i kemi të zbuluar atashmo nga njerëz me të licensuar, të cilët jetojnë midis Francës dhe Belgjikës, me shumë organizata dhe me shumë pun të nderuara, edhe me një emër të jashtëzakonshëm, prandaj duhet të jemi të kujdesshëm. Duke qenë se ti e ke fituar kujdestarinë e vajzës tënde. Por dhe të djali, djali është me nënën, por vajza është përdoruese e lëndëve narkotike, ka lindur një fëmijë dhe ka braktisur atë, a mendoni, zoti Bardhyl, se ju jeni përgjegjës i asaj kujdestarie, ndoshta me pa të drejtë që keni marrë vite më parë, kur vajza ka qenë vetëm 11 vjeçë, si ka mundësi që ajo ka përfunduar kështu? Dëgjo. Po. Vajza është nën kujdestarie në gjitha institucionet. Shu që nuk ka nevoj ta komentoj për në vaj. Kurse sa për nëndër lëndë narkotike, e në dhënja me fjalë me lëndë narkotike. Shu që mos hym shumë thellë në këtë mod. Jo, ne do t'i hym thellë, sepse ju jeni kujdestar, në qofë se nëna merë lëndë narkotike, gjukata vendosit mos ja lëndë nënës kujdestarin. Kujdestari jeni ju, nga mosha 11 vjeçare, deri në moshën 22 që është vajza. Pse merë lëndë narkotike vajza? Pse linë një fëmi dhe ja injekton lëndët narkotike dhe fëmijës? Pse e braktis këtë fëmi? Kështu që përgjësia është e juaja, zoti Bardhyl. Mund dhe me kontrolu një fëmijë që është në moshë madhore, edhe këtu... Jo, deri në moshën 25 vjeç, duhet ta dini që keni një lloj përgjësie, pra, ajo kujdestari që është dhënë me apo pa të drejtë nga gjykata, ju nuk e keni shfrytzuar se kemi një viktimë sot të një fëmije që ja u la 11 vjeç, pavarësisht se sa vjeç është vajza sot. Dakor, zoti Bardhyl? Kjo është përkujdesja që ju keni bërë, që fëmija të marri lëndë narkotike, që të ngeli shtazan dhe t'ja injektoj fëmijës, ta lindi fëmijën dhe ta lënë në spital, kjo është një tmerr, zoti Bardhyl. Kjo është prindërimi që ju keni bërë. Dakord? Dhe besoj për këtë prindërim, unë duhet kisha dhe një falje publike të ndën sot në lidhje me vajzën, t'i kërkoj e falje vajzës të ndë, që nuk e qënë prindë i duhur për të. Pra që të jetë prezente në jetën e saj. Sepse përgjegjësia prindërore i takon të dy prindërve, dhe nënës dhe babait. Kujdestaria mund t'ju e të lënë ju nga gjykata, që ajo që do ishte shumë e rëndësishme, do ishte përkthimi i vendimit të gjykatës për të kuptuar se kush ka qenë arsyeja reale që ja ka lënë babait, por kujdestaria ju është lënë ju, përgjegjësia prindërore i takon të dy prindërve, dhe nënës dhe babait në këtë rast. Dhe ju nuk keni lejuar nënën që të ketë kontakt me vajzën. Dhe kjo përbën një vepër penale, zotri. Për post veprave të tjera penale, a? Pa diskutim. Për këtë një... Ke një shpjegim, zoti Bardhyl? Zoti Bardhyl, na dëgjon? Zoti Bardhyl? Nuk e dim, në qofë se është larguar, më konfirmon rigjia që apë ndodhë, e kam telefonatën, është Bardhyli. Zoti Bardhyl, na dëgjon? Nuk kërkon të përgjigjet. Zoti Bardhyl? Është në linjë, ma konfirmon rigjia këtë gjë. Okej, e mbyllim, e rimarim edhe njerë zotin Bardhyl, i lutem kolegës tim Anila Akmadaj, në qofë se do t'japi përgjigje për ato, sa po e mbylli, e dëgjuat? A do japi përgjigje për të gjitha ato qëfar tha avokatja jonë zonja Brunilda Alika, por edhe unë vetë personalisht. Bruna, për ta përfunduar se më duhet në fund, mirë kuptimin, për ta pyet për diçka delikate, po. Si që i thamë edhe zotin Bardhyl, përgjigjësia prindërore i takon të dy prindërve pavarësisht ku t'i caktojnë gjykata kujdestarin. Në këtë rast, kujdestaria ka qenë e zotit Bardhyl, por dhe përgjegjësia prindërore ka qenë dhe nënës së vajzës. Nëna e vajzës, nëse ka qenë në dieni që vajza, pra, ka qenë konsumatore e lëndëve narkotike, ka qenë e varur nga disa vese të këshia, pa diskutim që duhet ta kishte denoncuar, duhet të kishte bërë kallëzim penal për mënyrën se si ka prindëruar babai i vajzës, tek vajza. Po, zoti Bardhyl, më dëgjon? Ju bëri disa pyetje avokatja jonë, zonja Brunilda Lika, por edhe unë personalisht vetë. Kemi një përgjigje nga ana juaj? Nuk i dëgjova. Nuk i dëgjova. Unë them sot që prindërimi juaj kur e keni marrë vajzën në moshën 11 vjeçë, sot mund të themi me plot gojën se ka dështuar. Vajza është përdoruese lëndëve narkotike dhe ka braktisur një fëmijë. Po i këtë të njëti mua beti, po e akuzat tjera, a kje... Jo, nuk janë akuzat, janë konstatime.
Këto janë konstatime, janë fakte. A është fakt? Ju e tha që vajza ka marrë lëndë narkotike. Ju tha që vajza ka lindur dhe fëmijën e ka lënë në spital. Pra, çfarë prindi kujdestari keni qenë ju? Kalon akuza tjera. Ju nuk janë akuza, janë fakte. Po mirë, po është. A është fakt ky, zoti Bardhyl, që vajza, siç thot juve, ka lindur, ka braktisur fëmijën, është përdoruese e lëndëve narkotike. Këto nuk janë akuza, ne nuk akuzojmë vajzën tënde. Ne po studiojmë rolin tënd si baba, se vajza nuk besoj se ka mbetur shtatzan 11 vjeçë dhe të ketë marrë lëndë narkotike 11 vjeçë. S'mundesh më mëdhon leksion në ti se si e rritë fëmijën unë. Po, a ky është dështim? A është një dështim ky? Absolutisht jo. Jo, absolutisht nuk i kërkon falje vajzës tënde. Kënë do një pyrkje tjetër? Po, sepse nuk e lejuar nënën të takoj vajzën dhe kjo është vepër penale, thonë tëftuarat e mia. Jo, gjykata ja ka ndaluar asaj. Me çfarë baze ja ka ndaluar, zoti Bardhyl? Për dhunë ndaj fëmijëve. Edhe këta nuk janë budallëqë që... E provoni dot këtë gjë? E provoni dot këtë gjë? E kanë vendim, lutem lexo. I lexova unë ato, zoti Bardhyl, meqense... Po jo, më e ka lexuar dhe zonja Ermira. Ermira, në një paragraf i referohet të djalit, në një paragraf i referohet të dyve, që të dy kanë probleme në familje. Të gjithë rasti Bardhylit, në fakt se ne në dhe përkthimin e ka bërë një zotëri që s'ka as mbi emër, jo. Për marrëdhënie personale, në kuptim që nuk kemi asgjë personale. Po pra, po këtë të kuptoj Bardhyli. Por divorci është një le të themi një praktikë që sjell shumë probleme. Nuk është aq e thjeshtë, le të themi. Dhe në raste të tilla kur njëri nga prindi, domethënë bën luftë për të marrë fëmijët, duhet ta di se është një përgjegjësi. Po pra, po nuk e ndiejm përgjegjësinë, mos më tregon thotë se si bëhet prindërim. Nëse këto janë fakte, po pasoja sot është po, vajza juaj po ndodhet në atë gjendje që ndodhet dhe ka braktisur një fëmijë, si nuk është përgjegjësi. A do ta merrni juve përgjegjësinë e birësimit të fëmijës së vajzës tënde? Po, unë ja nuk jam djeli që ka bërë fëmijë, po leze falau në fëmijë. Zotri, vetëm nga mënyra se si përgjigjeni kuptohet dhe çfarë prindri. Mirë, zoti Bardhyl, nuk mund të komunikojmë me këtë lloj gjuhe, unë faleminderit. Po, pse keni lënë ish bashorten se ju dakord? Linit gruan, ish gruan që të merrej me fëmijët, sepse nëna është nëna. Përderisa vetë keni pasur kohë, keni qenë në punë, ku diun Belgjika ka orare të zgjatura pune. Pse nuk keni lejuar bashorten të merrej me vajzën, por keni braktisur? E keni marrë me dhunë nga ish gruaja juaj dhe e keni lënë pastaj vajzën në mëshirë të fatit. Dhe shohim sot që përveç kësaj kemi edhe ca probleme të tjera. Për ta përmbyllur. Nuk kujdeset për veten, jo për fëmijët. Po pse më ne shohim një ala me zonjë dhe djali juaj rri me zonjën? Shifën, gjë, për ju mund të jetë shumë e mirë, ama për mua edhe për familjen time, edhe për gjykatat belge e kanë ndjerë. Jo, gjykatat belge ja, ndalojmë pak këtu, zoti Bardhyl. Në qoftë se juve ju është refuzuar kërkesa si azilant dhe keni përdorur pikërisht smundjen e tokës apo epilepsinë për t'i marrë këto dokumenta pastaj i keni përdorur këto fakte edhe kur jeni divorcuar. Kështu që mos t'i hym këtyre gjërave se dalim në të tjera probleme. Dakord. I vazhdo sikur dursi. Dakord, zoti Bardhyl, se do t'ju bie si bumerang, i ka rënë Meritës, por mund t'ju bjeri dhe ju nesër kjo gjë. Oh, pa problem vazhdo. Okej. Po, të falenderoj dhe të përshëndes. Faleminderit. Lidhemi me të dyja zonja se më duhet të lidhem me to, bruna ta përfundojmë, të lutem. Tek përgjegjësia që ka aktualisht ky baba. Aktualisht ky baba, pa diskutim duhet përgjigjet penalisht për mënyrën se si ka prindëruar dhe për ndalimin që i ka bërë nënës të ketë komunikim me vajzën e mitur kur ka qenë e mitur dhe tashmë që është madhore që pra kjo marrëdhënie midis nën mbi nuk është konsoliduar për shkak të një arsye që shkaku mund të ketë qenë dhe i vetmi pra ndalesa që i ka bërë babai pra okay. Mosdhënia e kësaj mundësie pa diskutim. Zonja Merita, nëse ka prova dhe pa diskutim që e provon, këtë mund të drejtohet përpara organeve kompetente të shtetit belg dhe të kërkojë që ky baba të ndërshkohet për mënyrën se si ka prindëruar dhe për moslënien e vajzës, pra që të okay. Ketë komunikim me të pa diskutim. Jemi në 2 minutat e fundit, faleminderit Brun, për të kaluar tek zonja Merita. Zonja Merita, edhe njëherë, më ka dërguar zoti Bardhyl për pak kohësh, një akuzë për kundrejt jush. Ju keni akuzuar, besën tuaj 15 vjeçare, nuk mund t'i përmend dot emrin, për një incest brenda familjes. Çfarë? Për një incest brenda familjes.
për një marrëdhënie seksuale me babain e saj, me kunatin tuaj. Ç'është kjo tani? Kjo çfarë nuk pres nga ai? Kush është kjo tani? A jeni ju përdorues e lëndëve narkotike, siç ju akuzoi pak më përpara? Jo. E vërtetoni këtë gjë? Unë jam një person shumë i rregullt. Ju nuk merrni as medikamente për epilepsin ose për smundjen e tokës ose për çfarë probleme shëndetësore që keni as një lloj. Merita mund të pi ndonjë kafe atje në Belgjikë. Atëre. Merita, a mund të na dërgosh ti një raport të cilin mund ta marrësh shumë mirë tek mjekësia belge ku e vërteton këtë gjë që ti nuk je në varësi të lëndëve narkotike dhe nuk merr medikamente. Gëzon një shëndet të plot. Po, ok, në lidhje me mbesën edhe me kunatin nuk më ktheve përgjigje. Janë shpike të bardhylit thua. Vajza e motrës, vajza e motrës, është minorene. Dhe nuk... Vajza e motrës tani. Ha, nuk... Ne kam një motrë të jo të Po nuk mund t'i përmënd do të emrin se është minorene, të lutem. O zonë, o zonë. Po janë trillimet e... Unë në Shqipëri... Unë në Shqipëri... Dhe gjë. Po të japë vetëm inicialet e saj. VB. Po, çfarë? A ke një mbesë që quhet i fillon emri me V? Jo. Jo. V. V. Vi, vi. Po, vitri, vi, goca e motrës. Mos i përmend emrin. Atëherë, për këtë mbesë bëhet fjalë. Ju e keni akuzuar për incest dhe kryerjen e marrëdhënies me babain e saj, me kunatin tuaj? Jo, jo. Okej. Jo, jo, jo. Mirë, kjo është një përgjigje që ja dam të pyeta, sepse është një përgjigje që po ja japim bardhylit, ë? Unë nuk e di se si quhet kjo vajzë, më ka çuar fotot e saj të Facebookut. Është minorene, është 15 vjeçë dhe nuk mund t'i jap dot. Ajo është, ajo nuk është. Mirë, si duket ndoshta ai referohet moshës kur ajo ka qenë 15 vjeçë. Të lutem Merita, më mirë kupto se jam në fund të emisionit. Je përgjigje po ose jo? Ka ndodhur diçka brenda kësaj familje? Jo, jo, nuk ka ndodhur. Okej, okej. Mirë, Merita, nuk të ngjelet gjë tjetër, vetëm të luftosh ashtu siç tha edhe kolegja jon, zonja Merita, por dhe avokatja edhe psikologja jon, sociologja zonja Miranda, të akuzosh ish partnerin tënd, ish babain, babain e fëmijëve dhe ish bashortin tënd për mos kryerjen e kujdestarisë dhe ndalimin e takimeve me fëmijët. Nëse do ta bësh boje, në të kundërt pastaj, do të duhet të marrësh edhe pastaj birësimin e fëmijës së vajzës. Nuk e di domethënë si do bëjmë këtë gjë. Keni të drejtë të kërkoni përkthyes avokat mbrojtës nga shteti nëse nuk keni mundësi financiare pra për t'i paguar. Pra mund t'i kërkoni nga shteti të gjitha këto pa. Si përkthyesin edhe avokatin. Faleminderit dhe mbyllim me Meritën. Më duhet kaloj tek Ermira. Ermir, më dëgjon? Ermira, po. Atëherë të të përshëndes. Sepse zbardhja jote na çoi në këtë emision kaq dinjitos sot. Dhe unë të përshëndes dhe doja t'i japja një këshill për ish bashortën e saj. Kur tha nuk jam budallën ta këtu, pikërisht nëse nuk jam budallën, në qoftë se ai vazhdon me këtë metodë, do bjerë vet brenda. Dhe doja ta sqaroj edhe Brunidën në lidhje, avokaten Brunidën në lidhje me përkthyesin. Janë disa raste kur familja shkon me përkthyes vet, atëherë quhet i besuar i familjes dhe institucioni i spitalit, jo i drejtësisë, pra jo i zinxhirit gjyqësor, e pranojnë të përkthyes. Por është edhe diçka që ende Merita nuk është bërë transparente, është edhe një ekspertizë tjetër që Merita nuk e jep, nuk e ka dhënë deri më tash, që në bazë të gjykatës së fëmijëve. Gjykata e fëmijëve ka vendosur një ekspert në momentin e ndarjes, kur ka marrë në ngarkim fëmijët dhe presin, unë pres që këtë ekspertizë Merita t'na e kalojë nëse ajo ka dëshirë. Okay. Do shohim pastaj, do shohim më shumë pikë. Ka pas një ekspert. Okej, gjithandaj. Ju falenderoj. Merita dëshiron. Jam e gatshme, t'ia prezantoj ndihmën. Varet nga Merita. Okej, okay. Faleminderit zonja Ermira. Ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit edhe një herë. Falenderoj sociologën, falenderoj edhe avokatën. Besoj se në fund të këtij emisioni e sqaroi gjithçka e Ermira me detaje. Shpresoj të mos i kthehemi më këtij rasti, por ne do të shohim ecurinë e zonjës Ermira dhe të Meritës në shtetin belg dhe si do vijojnë çështjet sepse duhet ndihmuar një vajzë shqiptare. Jona vërtet ka emigruar në Belgjik shumë vite më parë. Ajo është 22 vjeç, është
përdoruese lëndë narkotike, por ka braktisur fatkeqësisht edhe fëmijën e saj. Edhe vajza Merita ashtu si dhe Merita kërkon një ndihmë të drejtë për drejtë, pse jo me një ndërhyrje ton edhe nga Shqipëria. Prandaj ju falenderoj, falenderoj dhe gjithë ata që na kanë ndikuar në transmetimin e drejtë për drejtë ditën e sotme. Falenderoj edhe gjithë ata që na shkruajnë në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty bëjnë komente në lidhje me temën e ditës, por njëkohësisht edhe denoncojnë rastet e tyre në numrin ton fiks dhe celular. Mund të na shkruajnë në të gjitha rrjetet tona sociale, mund na shkruajnë në WhatsApp, Messenger, në Viber dhe menjëherë redaksia e emisionit me zemër të hapur do t'ju përgjigjet. Ndërkohë të gjithë ju që nuk jeni përdorues i lëndë i në fakt i rrjeteve sociale, mund edhe të na shkruani dhe mund edhe të vini fizikisht pranë zyrave tona. Ne ndodhemi në lagjen Alidemi, ish uzina autotraktorëve, në zonën e Shkozës pranë banesave sociale. Ndërkohë emisionin e plotë gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Emisioni me zemër të hapur është premier ky emision në orën 15. Ju klikoni tek emisioni ditës, por dhe tek emisionet tona ndër vite. Pra, kjo është faqja jon e YouTube-it. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Mirutakofshim.